Mirë dita të gjithë, mirë se të bashkojmë së bashku, sot për drejt kemi mami Zhanin, po na bën fasulnik. A, mirë dita, po jo, shëndetje, bekime, të gjithë. Vazhdo duke folur, s'ka problem. Si e bën këtë fasulnikun ti? Se nuk e kuptoj fare, i ke për petët për para ti? Po, e me arë brujnë e zë, i hap petat një nga një. I hap petat një nga një? I ke pjekur petat? Po, i pjekim në stofët. Në stofët? Po, në stofët në zjarë. Aha. Edhe, pandaj. Tani kjo, këto fasulet si i ke për të një gëzirë? I zjeva, ja. Edhe, tani e rëndit. E rëndit. Po. Aha, këto janë petët. Petët, ja. Shkësa të mira janë petkat? Petkat korqare, eh? Vetëm korqare din ti bëng të petat. Asë një tjetër, ja. Moj bëjnë, ka shumë që i bëjnë, ka. Ka, ka, po, si korqaret, ja korqare, ja i qfare. Po, moj, po. Korqare, i qfare. Ja korqare, ja i qfare. Fasolnik. Të kisha premtuar unë ty që do të vinja për të bërë një fasolnik, po erda në përish. Po, ja, ka. Edhe erda. Erde, po. E kisha ndëruar që do të vinë dhe dilja dhe njerë këtu? Jo, moj, thash do t'i birë dhe një rruga do vinë një në Shabesim, po zotë jeshtë i marë. Lavdi zotë. Kur jep fjallën shqiptare. Lavdi zotë. Po, si do mësë motrat janë krish. Haleluja. Janë. Kjo është motrë Zhani. Besimtare. Edhe është mamaja Genta Mulajt. Ta merë një vesh ju. Kemi mamin e asaj ëmbëlloshës. Asaj ëmbëlsirës të faqës. Unë i them kësho ëmbëlsirë e faqës. Gjendës. O, falemderit. Lavdi zotit. Vajulliri ishte? Vajulliri. Bët vëtëm me vajulliri dhe me fasule. Po, me vajulliri dhe me fasule. Zakonisht kjo loj petaniku hahet vëtëm në dimër apo edhe në verë? Kure, po. Në gjdo kohë. Lavdi zotit. Në gjdo kohë. Po, në gjdo kohë. E mo, shikoni, keni mundësi ju të bëni fasulnik mo? Se kjo i ka marrë vesh që unë ka marrë dhore dhe ka bërpet ka që me mëgjes. I ka bërpet ka që me natë. Këto punë bëjnë. O! Sa bukur dukemi. Na bërë një foto, mo, të dyjave. Ua, na bërë një foto me fasulnik për para, mo. Kusht ne i bëj, pa? O, Marsida. Na bërë një foto me Marsida. Valë mëna kondra. Me në në Zhanin një viktu, arrita në Korqë, da? Nga Tirana në Korqë, nga Tirana në Peqin. Kam qënë brëm të këvla Groni, të kë motër Valbona, Kodra, Lavdi Perëndis, ka qënë një bekim i veçantë, kemi bërë vizita në shtëpinë atje në Peqin. Lavdi Zotit, është shumë bekim. Emi, i këti erdhe me pushime, nuk erdhe ke mami Zhani ti. Ti Marsida, pse nuk erdhe dhe ti? Do të bënte dhe ty fasulik? Po, pa tjetë. Se Marsida jeton në Suedi. Le të vi, apo jashtë në Brusel? Ka ikur, i ka mbaruar pushimit ajo tani. Po, kur të vi, është tjetër. Që të bëjmë? Hajde Marsida edhe së tjetër, hajde, mbyru. Ja dhe pa, dhe i mbaruam. Ta shi kur zhiesh me dashamirin, qa bëm ti, qa i mësi e pajtohësh me ta. Se ta shi s'ka qift që më zhiet. Ndoj një qike kësho ka lezet. Po, edhe zhiemi. Qiftet. E qa bëm ti? I bën fasulnik? Se unë këshu i ka pas bërbën ti në fasulnik. Unë me fasulnik e gjenjeja bërën ti. E marrë gjithë më me mire. E mashtroja. E marrë gjithë më me të mire. Kur? Qa e të bine. Po mirë, si mu të afritoshti që vjen me nerva, e përshon ka shkuar me nerva, ka dalit e shpia me nerva. Po si mu të afritoshti? Edhe kur vjen aji, qa i mund t'i bështi? Me të folë, me të kishë, me të folë, i bëndë një gjë për të ngrena që ja diti, qëfar hana i më shumë? Ha? Qëfar hana i më shumë? Ka shumë një kërë ka qefa, jo anë të petë lyra. Ka të petë lyra? Pa, ti e do të petë lyra. E duha një, po nuk po të hatë, ashi, problemi është që unë jam me djetë. Jam me djetë.
të lyre ta. Peta lyre është, është me gjithmonë të është janë më e mirë se peta lyre nuk ka afe mua. Ja. Dhe tani do bësh dhe një për dashamirin. Ka shumë. Do bësh për dashamirin. Po pra. Ai, po. Dona, atëherë na na lë do një pet, au dona për shtatime. Po tani, wow, ja. Shikoni si e bëri. Yeah. Ua, wow, petë lyer. Yeah. Quhet petë lyer. Kjo dhe është shumë shumë. Eshi, tani do ta shijojmë neve një herë përpara. Po edhe një për dashamirin, ha? Po tani e sa është ai? Se ku iku me? Iku. Aman, iku. Shikoni sa mirë u bë. Nana Zhani, mami Zhani është shumë shumë e bekuar, i ka vërtet duart e bekuara. Ne të falenderojmë Zotin për Nana Zhanin dhe të falenderojmë Zotin dhe të lutemi vërtet dhe të bekojmë duart e saj. Faleminderit Zot Perëndishit për këtë përgatitje dreke, Zot. Faleminderit për mami Zhanin. Faleminderit Zot që më dhe mundësinë që të jem këtu në këtë shtëpi, o Zot. Faleminderit Zot i dashur për familjen e saj. Faleminderit Zot për dashamirin. Faleminderit Zot për djalin e saj, për Gentën. Faleminderit Zot për besnikërinë tënde ndaj kësaj familje Perëndi. Faleminderit Zot për shpëtimin. Faleminderit Zot për gjithë bekimet që ti ke derdhur mbi këtë magje, Zot. Faleminderit Zot që magjia tyre është plot e përplot gjithmonë, Zot. Vaj nuk do të mungoj në këtë shtëpi, o Zot. Gruri, mielli nuk do të mungoj në këtë magje, o Zot. Ne të falenderojmë Perëndishin që ti ke mbajtur fort këtë familje në duart e tua, Zot. Faleminderit Zot për këtë shtëpi të bukur. Faleminderit Zot për të ardhurat që ti ke bekuar, duart e tyre që kanë punuar. Faleminderit Zot për sakrificat që ato kanë bërë për të arritur deri këtu, Zot. Faleminderit Zot për duart e pastra që kanë punuar gjithmonë me djersë dhe të falenderojmë atë qiellor për gjithçka që ti ke bërë, Zot. Ne duam të lutemi, o Zot, tashti që ti të na bekosh, o Zot, duart, të bekosh duart e motrës Zhani Perëndi, të bekosh kishën që ajo frekuentonë, Zot. Të bekosh në ungjëllizimin që ne do të bëjmë, Perëndi, të na bekosh, o Zot, hyrjet dhe daljet që ne do të kemi në për familjet, Zot. Ne lutemi, Zot, që të na bëj mirë ky ushqim, Zot, ndërsa ne do ta ham, Perëndi, kërkojmë, Zot, që ti bekimi yt, Zot, të na shoqërojë, Perëndi. Në emrin e Jezus Krishtit ne lutemi, Zot, edhe për dëgjuesit, për shikuesit që janë tani online direkt. Ne duam të lutemi edhe për juve, Zot, që për këto vëllezër dhe motra, Zot, që janë duke na ndjekur, bekoj sofrat e tyre. Mbushi plot e përplot, Zot. Në emër të Jezus Krishtit, unë dua të bekoj, Zot Jezus, në këtë drek, gjithë kushdo, çdo familje që do të hajë drek. Zot, bekoj e bilishtin. Bekoj e këtë. Do të apjekim tani. Shikoj, e kanë dezur furrën. E ka ndezur furrën për para dhe e futi brenda në furrë dhe tani është, ajo është vendosur 180 gradë, mendoj unë. Do, e ke vendosur 180 gradë, shumë mirë, lavdi Zotit dhe ja, lavdi Perëndis. Fasulniku u bë në furrë, po edhe petët e lyra nuk na mungojnë. Petët e lyra, kjo është tradita korçare. Kjo është tradita korçare, mos ju ngelet të hatri juve që s'keni tradita korçare. Eh? Tradita korçare është një tradit, vërtet për mua është bekim, sepse unë kam burrin korçar, kam pas burrin korçar, dhe kështu që sinqerisht është bekim, është bekim vërtet të vish në korç e të mos hash një petë lyer, vërtet. Është një, është vërtet kënaqësi vërtet që jam këtu online me juve dhe jam duke ngranë një petë të lyer vërtet që kur e bën tjetri në ju e dini se sa ju shijon. Ë? Kisha online kush është? Kush je ti? Kisha online që po shkruan lavdi Zotit Elisabeta. Hajde Elisabeta. Hajde mrapi ruri. Më jep një fik të lutem. Edhe të shijosh fasulnikun e motër Zhanit. Lavdi Zotit. Tashi, unë ju thash juve që u të shkoj kënë mami Zhani. I hajdin të vishit. Mos më linit vetëm. Erda vetëm unë. Tashi, që të bëjmë këtë akselat e kemi? Një fasulnik, tre veta kemi. Bërëni! Gjuqë, i bja në makinës. Elisabeta, i bja makinës nga Tirana. Hajde.
Hajde Elisabeta. Hajde Elisabeta. Hajde Elisabeta. Thot Zhani, hajde li. Sepse, shikoli, shikoli, edhe Zhani po han... nuk don Zhani që ta shikoni. Shikoni me... Jo, me unë thashtë ja bëri burrit kjo, moj, e... Je hangri vetë, moj. E hangri vetë, moj, tër petën. Tani, unë mendoj që ja da burrit, dhe shumë, ja kellën dashamirit një petë të lyër. Bëj dhe dashamirit dhe mua. Ajo bëri për vendet si që kemë ta. Po dërsa të dhja, ajo zbunet ajo. Po ku e kje tjetër me? Ha? Po që zbërë një përbërë? Zbunet ajo. Jo, me motor. Po di për dashi, dashi dhe tjeri. Jo, me motor. Ne unë do të... Jo, po t'i leri qik, pasha birit. Po një arre, po ajo zbunet. Po le të zbunet, s'ka gjë, ajo t'je ka ashien. Kur harë, kur bëhet fasoniku, duhet të hash një petë të lyër për para. Po. Pastaj. Amre, dhe ajo nga 5-6, dhe djali, edhe djali dhe burri. Edhe burri ime ka pas nga arë shumë. Shumë, po. Lavë di zote. Për nga ishte burri jo? Burri ime ishte nga arëza. Nga arëza? Po, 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 po. Tani, ne ime kryqosur të dy... E më të shumë rinjë, rinjë qëtë, rinjë. Por ime qëtë rinjë. Rinjë qëtë, ja. Ja. Po, amë për para me... Sepse unë nuk do të ha vetëm, e. Do të hamë për para me. Do të hamë të dyja bashkë, po nuk në ka ardhur, nuk në ka ardhur ajo, nuk në ka ardhur genta, që të në shikojë. Vajza jote, ajo mbërstira e faqes, që është kaq energjike, kaq e bekuar vërtet vajza jote genta, vërtet sinqerisht jemi të bekuara vërtet me të. Në vërtet jemi të bëkuara. E po na bëftë të mirë. Zot, ne të falenderojmë për këtë ushqim, ne duam të bekojmë trupa tanë, Zot, ndihmoj të varfrit kudo që janë, Perëndi. Bekojë Zot, na jep shëndet, Zot, në emrin e Jezusit, unë lutem për duart e motrës Zhanetës, që ti ta bekosh, Perëndi shenjtë, dhe ta përdorësh për lavdin tënd, Zot, këtë motër, që të mund të jenë duke u bekuar dhe duke ngrënë nga duart e saj, Zot, shumë e shumë persona, Perëndi, në këtë qytet, Zot. Bekona, Perëndi, në emrin e Jezusit, ne lutemi. Amen. Në është gota jote, se... Moj, unë të bi vërdal të në, nga do të shkosh ti, ti me largo, mos me largo, moj. Se nuk donë, nuk donë që ta shovën kur hanë. Ta shi, ti e ke berë, leri qikë, dëshamirit, moj. Ja, se e le gjithën, moj. Moj, që më se të nga thotë, keni ngrën vetë, dhe... Po, nuk, moj, jo, se... Jo, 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 mo, se të skutohaj, se ajo, kur rri është të bëhet, të zbute. Daj, se unë zdo të hashomë, dhe më bëmë dhe. Po, nuk, ajo, a qeshë. Gjereve Ira Mustafa, mos qeshë me neve të vinje në Korçë. Ne këtu në Korçë vasëvnik përdorim. Qa u dhëtë, dhe? Ja, ku janë, Gjereve Ira... Mos i tregot të gjitha, thot. Po, a më gjevajire. Kështë të bëjmë, më gjevajire, mos i tregot të gjitha, tashi, ku që t'ja bëjmë, në këto motrën, ua, 20 veta. Moj, po, jeni veta juve, në? Mo, po, aflini, ahani juve, që jeni jashtë. Unë, kur nuk, ore, si në jeni gjithit në Facebook, jore? A, o, nuk kanë fajë, ore, dunjaja, që ju thonë Facebook sa juve? Ore, si kam, ore, si lindita? Lindita, po në Facebook me motër, je, akoma? Rëmër Lindita. Mirë se erdhët. Nuk duha. Me hati, ha për lërin qik dhe shumë. Ha për se për janë lidash. Ja do t'i ledhe, do t'i ledhe. Jo, jo, jo. Jo, dhe unë nuk më t'a gjë. Jo, s'ka më ndësi. A shi si thoni juve? Ti lëmë dëshaminit? Po haj moj se... Ti lëmë dëshaminit? Po i tjetër unë, po... Ku të gjesh petë të mu? Po gjithë dhe moj bëj. E, si thoni ju ti lëmë dëshaminit apo jo? Se kjo, kjo, zonja këtu, kjo thot jo, thot s'ka në lojse, ka i kura i nuk në shikon në vej. Po tani a i do të amani vesh që kemi ngranë petë lyra. E do thotë, ma, me ikën, me ikën, me ikën, unë të ta shikoj. Kjo është ajo bukuroshje që nga ka përë. Shikojni tash mirë fisti me të. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve. Zoti ju bekoftë në këtë ditë. Të re. Ju bekoj të gjithëve, bekoj familje tuaja, fëmijë tuaj. Zoti na bekoftë të gjithëve.
Shëndet e mbarësi në këtë ditë e bekuar. Perthna në dilja, po kënaqemi bashk, por imë, pa më petë lëra, fasunik. Do të kalojmë shumë bukur, do dalim me pikafe, me ungjë në zë, me motrat dhe me vlezëtu në bilisht. Se diskuto, një ti, një ti, ja shikoj, se unë nuk, jo kam halë se do të adhe që i të pjekur, se unë kam jam e dietëve, po haj me sa që kështë aja, ata nga 5-6, ta shi doni juve të vinë në animoni që i kjuve, adhe me rallë, hajde shëndin barësi gjithë të mirët, ja ku i keme, ja ku i keme, lindita, është nga fjeri. Si kam syze, pandaj. është lindita nga fjeri, që ishte me neve në konferencë, lafti zotit. Edhe drilona. Se mua linjojnë ato e Gjevairia, ato që kam qenë në konferencë. Drilona, që nuk e njofim, drilona nuk njofim, të kisharë në konferencë, të kishim njofër. Valentina Gjabra, Gjajbra. Linditën po e njo, në të vajzën që e takova, dhe shumë të tira, po të ashtë i si disi i kanë emra se e njo, edhe më njojnë, se kanë mi qenë konferenca, në Vlorë, në Tiranë, dhe për të zotit, dujer, trejer kam e të konferencën, dujer s'kam qenë, jes, kse radhe dhe një radhës kam qenë, tu kam qenë në Zvicër, edhe, lavë të zotit, po, e kam vajtur trejerët kam vajtur, lavë të zotit, po, unë hera par ishte, po, jo, unë ka bëjtur, edhe një, ajo, me shpresën jam takuar, në të që është me Mirandën, po, që është në Itali, së kanë qenë ato, si këtë e formët. Hajtë bëftë të mirë, dilet, lumë që nduar, të nuk që nduar ty në. Edhe ty, edhe ty, se bashkë, po e bërë. Bashkë. Bashkë e bërë. Po jo, ma ti i ke bërbet, ka ti ke qarë. Lavdi Zotit. Lavdi Zotit, vërtet për mua është një ndër, që vërtet e kisha ndëruar, që thashë në qofë se unë dëshkën në Shqipëri, do të shkoj se zbënd të këmotër Zhani. Edhe Lavdi Zotit e kam zgjedhur për të ardhur më përpara të këmotër Zhani, jo sepse nuk e dua motër në time, e kam motër në mish. Edhe vërtet, me zipres të takoj, e kam këtu afer, asë... Vjet, 5 minuta. 5 minuta me makinë, po, dhe në shumë afër, ka pështica me bilishti në shafër, po. Edhe nësa jo do të më shikoj direkt, do thot që në u largove, thot Anita Lapush. Anita, unë u largova motra, sepse po pra ishte atje. Po është me bilishti, edhe, atje ka pështicë më duke se shte. Po pra, u largova, po. Thot. U largova, Anita, dhe do takomi tani, do takomi bashkë, ja këtu jam ke shpia, dhe të akomi bashkë, dhe bëjmë një natë lutje, se bashku kam menduar, kam dje nga zoti, të bëjmë një natë lutje bashkë, po jo gjithë natën, dhe flejmë një 2-3 orë, por që dhe bëjmë një ko, dhe të kalëm një ko se bashku, në darkë, merë një le burrave e fmive më, jep një darkën, edhe pastaj organizomi, ham një darkë, o, ku të doni ju, ku së zidhën ju, o, ke kisha, o, ku të doni juve, ku të jetë për juve, se unë nuk digje, se si do t'i organizoni, por që do të qëndrëm së bashku, lavdi Zotit edhe t'kalim një kohë lutje së bashku, t'lutemi për bilishtin, t'lutemi për kishën, dhe Zotit do t'hapi praqet e qjelit për këtë kishën laj që është nga bilishti, lavdi Zotit. Falenderojmë Zotin vërtet për motrat e bekuara që janë këtu nga bilishti, vërtet, dhe unë jam vërtet e privilegjuar që jam duke i takuar, vërtet. Lavdi Zotit. Po në Tiran. Po në Tiran do të vi, motra, do të vi në Tiran, po. Do të vi në Tiran. Po vetëm një natë do vi në Tiran. Një natë, një darkë, do dalim, ta kemë të lëmë së bashku dhe të shkojmë në të kliqeni. Pse jo? Edhe do vi dhe në Tiran. Kjo që ëngra ishte para drekë, eh? Pritë së skardur drek akoma, se kemi fasunikun duko pjekur. Nuk ka ditë,
Tani do ikje dieta, i dieta unë e kam lanë Itali. Këtu do të shijoj gjërat të Shqipërisë. Po në fjerë. Motër Lindita, mos më zëmëro sepse në fjerë nuk mund të vi dot, sepse jam e ngarkuar me qënë se unë të takova ty, dhe më thënë ishte knajsi vërtet që të takova. Vërtet, u përlote kur ike, nuk më erdhi mirë, që ike me përlotje, por do doja të kishe buzqeshje, jo përlotje. Sepse ne du të falenderojmë Zotin, që u takuam, lavdi Zotit, që kemi qënë së bashku, dhe tashi po. Tashi ike mundësit për të folur. Bari shkup, Zotit bekoftë, për shëndetje respekte. Bari shkup. Zotit bekoft, Bari. Në Shkup, sa dëshirë do t'isha, do të kam edhe plane për në Shkup, Bari. Bari, kemi një kishë ungjëllore në Shkup, kemi misionarë aty në Shkup, dhe kemi një mundësi për t'u takuar, pse jo. Edhe na shkruaj në mesazhierë, edhe të takohemi, atje kemi një kishë, kemi një bashkësi, sepse kishë quhet kishë katolike, ndoshta ju e mendoni si një kishë katolike, por ne nuk jemi kishë katolike, ne jemi besimtar ungjëllor. Ti je besimtar ungjëllor, apo je musliman, apo je katolik? Bie mërkulla, thotë. Një ndonjë lindita me bie mërkulla, thotë. Nuk njof me bie mërkulla. Kujt i thua? Të lindita da maj. Jo, nuk thot mua, se kujt i thot. I thot ndoshta Bariut. Bari Shkupi, po, Bari. Po thot kë. Varet. Po. Dhe duke bërë mua bet. Po thot, Lindita Lamaj, Gjemal Kulla. Gjemal Kulla, Bilisht. Ah, Lindita thot, Gjemal Kulla, kush është? Një fëmijë me Kulla? Së di unë, po. Kulla nuk tu? Nuk një. Kulla, Bilisht. Dashi mund të njojë, se unë. Dashi mund të njojë, ava pysim burin e. Po, Gjemal Kulla. Mami Genta. Gentës. Lindita është Mami Gentës, pra. Po. Po pra, do ta pyesim Dashamirin. Po do të dashëm unë. Do ta pyesim Dashamirin edhe. Ai është nga Bilishti. Ai është nga Bilishti. Unë jam e ardhur këtu, ai është. Lavdi Zotit. Bari. Lindita çfarë na bërë për drekti? Sot çai bëri ndritit. Bari Shkup. Ta marrim numrin e telefonit që kur të vinë në Shkup të flasim, apo je refugjat. Na thuaj, na merri çik një lap, shpejt. Prit një minutë, Fisa. E fiksova numrin e telefonit. Bari, shkruaje 0038 97 1 7 038 97 1 7 90 766 766 Po thek shumë apo është i Shkup? 3 3 6 3 9 0 38. Po kam ardhur. 3 3 6 3. Po kam ardhur. Viper, WhatsApp. Viber edhe WhatsApp. WhatsApp kam unë, Viber nuk kam. WhatsApp. Lavdi Zotit, Bari. Do të kontaktojmë dhe do të marrësh informacione, do të marrësh një lajm të mirë, ore. Do të marrësh një lajm të mirë. Sepse Jezus Krishti është Zoti yt. Nëse ti e pranon në zemrën tënde, po, Shkup. Bari Shkup. Nëse ti e pranon në zemrën tënde, ai do të bëhet Zoti i jetës tënde. Ai do të marrë nën kontroll jetën tënde dhe ai do të bëhet Zoti i jetës tënde, ai do të komandojë jetën tënde, ai do të bëhet shpëtimtar i jetës tënde, ai do të bëhet drejtues i jetës tënde dhe ai ti do të jesh i shpëtuar. Vetëm nëpërmjet Jezusit. Ne nuk besojmë në fe, ne besojmë në besimin në Krijuesin. Në Krijuesin dhe në birin që Perëndia ka dërguar në kryq për të na falur
më katë tona, sepse ne jemi lidhur me katarrën, Mari. Dhe ne kemi mundësi që nëpërmjet Jezusit të arrijmë, të shpëtohemi. Unë po flisja me një shofer sot, edhe isha duke ardhur rrugës se ishin duke u përpjekur për të kaluar makinat me njëra me tjetrën. Edhe ishte vërtet e çuditshme. Unë kam dalë që nga orën 5 nga piçini, kam dalë nga shtëpia, edhe bëra një online para orës, nuk e di çka qen, sepse nuk i shikoja mirë se s'kisha gjestikët e qorrit, sepse këto janë qorrit. Edhe po flisja me ato, po flisja me atë shoferin dhe po i thosha që po sikur para se të hyja në online, i thash që ore, thash onë, ki kujdes, o, zonj, tha mua, nuk kemi qëfar të bëjmë, tha. Thash onë, ore, unë e kam si të problemin, unë jam e shpëtuar, i thash, por problemi është i juaj, që akoma nuk jeni shpëtuar. Thash onë, tha, po qatë shpëtuar, tha, po vdicim, tha, ne a dëvdesim, tha. Po thash onë, po kërisht, sepse atëre, fillon në jeta, i thash. Pikërisht atëre, fillon jeta. Dua të heqë këtë mesazh në numrin e telefonit, duhet ta zhduk, një minutë. Duhet ta fshi, sepse, unë e fshiva djali, numrin e telefonit e fshiva, edhe mesanxher, po, flasim dhe më... Do të flasun ty. Po, do të flasun ty. Do të flasun ty në mesazher, pa tjetër. Kam shkruar ty. Lavdi Zotit, Drilona Sokoli. Lavdi Zotit, kjo më pëlqen kur ju dëshmoni vetë. Ju dëshmoni vetë dhe ai bariu, për shumë bari, shkup, për shembull, ai ju shikon, ju dëgjon, edhe ai thot që lavdi Zotit nuk është vetëm ajo gruaja që po tregon, por janë edhe të tjerët që e ndjekin që janë të vërtet të krishterë, të shpëtuar. Jo të krishterë nga kishat katolike, për shembull, por të krishterë të shpëtuar. Neve kemi pranuar Jezusin dhe Jezusi na ka bërë vërtet që ne të jemi të shpëtuar. Nëpërmjet Jezusit jemi shpëtuar. Lavdi Zotit. Ke Gjoni 3:16 në Bibël është shkruar, sepse Perëndia e deshi aq shumë botën, sa dha birin e tij të vetëm lindurin, që kushdo që beson në të, të mos humbas, por të ketë jetën e përjetshme. Të mos humbas, por të ketë jetën e përjetshme. Dëgjojeni mirë këtë varg, dëgjojeni mirë këtë thënie që është shkruar në Bibël. Është shkruar për ty dhe për mua. Sepse Perëndia që shumë të deshi ty, sa dha birin e tij të vetëm lindurin, që kushdo që beson atë, të mos humbas, por të ketë jetën e përjetshme. Lavdi Perëndis, vërtet për atë vepër të madhështore që ai ka bërë, sepse ai na ka dashur neve. Ai na ka dashur dhe gjëja më e rëndësishme. Ai ka dhënë jetën, ka dërguar Jezus Krishtin, birën e ti të vetëm, lindur, që ai e soli në tokë. E soli në tokë nga fryma e Perëndisë. Është i vetëmi person që ka lindur nga fryma. Është i vetëmi person që ka zbritur në mënyrë hynore në tek Maria. Tek Maria Virgjeresh. Dhe ne besojmë në Jezusin. Ne nuk lutemi Marijes, po ne i lutemi Jezusin. Dhe Jezusi ka fuqi dhe ka pushtet, ka autoritet, dhe gjaku i tij që u derdhi në kryq ishte i shenjtë, ishte i patëmeta. Dhe ai kishte ka autoritet, ky gjak ka fuqi për të falur ty çdo mëkat që ke bërë, por edhe mëkatin që ai ti je lindur. Edhe mëkatin që ti je lindur. Mami Janeta, po na sillet vërtall. Edhe ta lëmë rahat të bëj punën, se e di ku janë korçarët. Punkat, nuk i kemi bërë akoma. Do të bëjmë punkat. Pastaj do të dalim nga shtëpia. E thashë, do të shkoj tek seati im të ti ndihmoj çikë, të bëjmë punkat posa të mbaroj lart, ore, se kam punë. Dhe duhet të ndihmojmë se nuk del nga shtëpia kjo, po
Po nuk je kurosi gjitha robet, po si lave gjitha qementat. Kështu që nëna Mamezhani kështu ashtë. Kështu janë korçarkat. Lavdi Zotit. Lavdi Zotit. Janë gratë të perëndishme, prandaj. Lavdi Zotit për këto motrat perëndishme që kemi dritë në Krishtin, vërtet janë kudo që ne shkojmë, vërtet shikojmë një dritë të ndezur në çdo familje. Lavdi Zotit. Haleluja. Floreta Preçi. Nuk të njohë Floreta. Kur shkova në konferencë kësa rave, ishim Tiranë dhe ishte lezeqëm kur kishë Lavdi Zotit që kishin vënë emrat. Kishin vënë emrat edhe kur më foshte ajo. Jam Zhaneta Lapushi. Ha? Se kësemi? Ermina Lapushi. Po, nga Vilishti. Jam Pranvera Kaplani. Kishte vendosur tha mua, unë jam Pranvera Kaplani. Wow, tha shona. Sepse nuk del në laj, as njëherë s'ka dal. Dhe, wow, sa gjë e bukur. Të shikosh nga afër ato motra që ti ke, kanë ndjekur gjithmonë, ato të njohin dhe ti nuk e je. Ishte vërtet një emocion. Për mua ka qenë një eksperiencë e bukur, kjo konferencë. Ishte hera parë që unë kam përjetuar vërtet, vërtet qlirim, qlirim të shtonë në darkë, Lavdi Zotit, që vërtet ka qenë Floreta Preçi e Korçës, mos, po ta kisha ditur, kisha daluar në Korçë, moj, unë sot më erdha nga Korça. Rinë Elbasan, thot, a, Rinë Elbasan, mo, a, Floreta, si që të të them dilja të zbres në Elbasan unë? Po zbresur me nuk e ka problem. Zbresur me përpim një kafe, po jo për të ndejtur. Pim një kafe, dalim nga parku i Elbasanit, se jo, të dalim nga parku i Elbasanit. Më pret, po ti, më dërgoj një numër në telefonin në mesazhier, jo këtu, mirë Floreta? Dakordë? Edhe, pse jo, dalim nga parku i Elbasanit, jam në fshat. Nuk ka problem. Nuk ka problem. Dalim në fshat, bëjmë ca, marim ca feta ungjëllizimi, edhe këtu, nga Bilishti, në bujgjes. Në bujgjes. Është largë nga Elbasani? Si shiko. Lana Gjafa qesh, se thot, po dilje do të naloj, ku do në ju, ku do të thonë ju. Se mos më darin dhe një nga rruga e Korçës këte poshtë, se ndaloj unë, qaj është, se në Pogradec do ndaloj se kam një motor. Në Pogradec kam një mami në një motor të ngusht dhe do ndaloj, do të ha një kos atje e djath të njomë, djath të përsa zanë, edhe atje edhe ajo bën fasunikë, por nuk do të kërkoj fasunikë. Është një motër e bekuar që ka pranuar Krishtin, mbasi unë kam shkuar për vizitë në shtëpinë e saj. Sepse mua prandaj unë ndaloj. Sepse ndodh që kur ne shkojmë diku, është tia që shëron. Është tia jonë që shëron. Fala motrës. Do t'i bëjt fala. Hajde piperka, hajde. Po vetëm një aty e më të dhishon. Floreta, që në kënë nga Elbasani, që zotit dhe ko. Sa largë është Elbasani nga fshati jotë? Manchester. Kush është një Manchester me Lona Gjafa? Po edhe këtë me Lona dhe të vitë. Ku je, moj motër? Ku është kjo Manchester, Manchester dhe? Manchester, Angli, moj. Zvido të moj, se s'kam vëtëm dokumente italiane, kam moj. S'kam qita dinanës italiane, moj. Ua, Sara! Sara doli të shi. Lavdi Zotit. E, po, Sara, ja këtu jam, mund të shi. Fasuniku në bëmë në eve. Me mami e Zhanin. Mas ditën, do. Te kisha të komi, mas ditën. Bëm një lutje së bashku, Lavdi Zotit. Tani, pini me një kafe. Tani, erdi Dashamiri, erdi babi Getës, tani i kemi lënë pjatën, për ja kemi lënë me gjysëm për dhe të lyre.
No, faccio che urti, tu perché sei a fare? Non perché sei a fare che curata? Oh, sta pure urto, le! Ci sa fare un sole! Cicogni, cicogni, tette lue! Come? E poi, è un dei tici, chi dice questo che è un urti? Ai, vuoi essere il camero, se non che non me vai. È la mia mossiva, Pier. Tani? Meglio nessuno. Mi sembra che... Mistegete. Mistegete. Oggi L'abdisote. Tani, ha fatto un po' sangue per te, lui è situato. Dove non neve un preervo, col bagno fatto lì? Tani, non ripeto. Sono il chat, dove mi senti io? Dove sono? Con mio d'accordo, con il mio professore. Dove vanno con ben fatto di guaia? Tasci tu anni per te, e adesso affisce fatto di guaia, non dovrei notare, le corciare. Ciò che si è ne sa. Tasci ne sai, va bene. Sinceri, tasci ne sai. Po. Dov'è Maldonado? Vedo. Vortinto? Vedo. Ti vedo il capo con? Con capo? Guarda. Guarda, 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 guarda,
dhja ka, që së majtë. Të shumë të dhe ka shkruar e ka në rruar. Për ti, po? Ua! Ka ndër dhe të mëne. Se mos gjejmë do një kodralia ndej, ore, se ka një në mbijemë kodraliju. Kodra, një kodraliju. E di nga djali ka ikur tjera? Djali ka ikur tjera në të këtë ata. Ka ikur tjera në. Po kam një nga sukti, është një nuse nga sukti, një vajz nga sukti. Është martuar atje në fshat, po se mbajnë në temre në tyre. Po, në dhe vëti një o. Tani... Dëshamiri! Po... Po si shkon me zanin, ore? Nga tregoj qika. Zijesh dhe njerë dhjo? Zijesh, të dhe, ama. Po kur shqiton më shumë? Kur shqiton? Më tonë njerë, nuk shkoj në... Në në bërë. Po si fajtojni, nga tregoj qikë si fajtojni. Pa të më një natë. Ti dhe nga shpia dhe një nga tosë, se ti nga tosë të vajnë, ore. Sa vjenë të deli natë. Po kësi të deli natë, tash, kur shikon dhe një vazolik, kur shikon dhe një vazolik në furën, kur vjenë e rejtë nga shkallë. A, ka bërë dhe një rejtë të dhjërë, a tërë e lopë të dhjërë. Dhjërë të dhjërë. Po, është në qikë në vritë të shumë, është? Jo, se nuk, të ashtë, i ka nërë. Leqeria i ka bërë familjena, për që ishte voqit. Ma u shabën të sajnë. Lavdi, zotit. Po, që i lati në e banë, tjetë dhe tëra. Po, lavdi, zotit. Po, pushime, ku këti me nduar të i bani pushimet? Rije dhe 2 vjetë, në kemi shkojtur bashkë. Lavdi, zotit. Lavdi, zotit. Të ashtë, jume, jam lavdi. Kejnë të ne ke vajzën e madhë ti? Apo djali në ke? Djali. Ke djali në mamë? No. Që të të rojë? Të të rojë. Të dy të shkollë të mesme, atër e patan që kjo problem të vajtë në shkollë të lafë. Dhe deshte e leka njëmi, leka njëmi, leka njëmi. Sa vlejzër jeni edhe shëmi? Tu? Ne ishim tre. Tre njës dhe korë, po më të. Dhe kur i rije. La dy që kërë. Në ato e jo që u më të uatë në shkollë tjetë. E madhja është në njësë e busikës. Lavdi zotit. Dollë vetëm i jetë, ato më sonë. Në pikë 5, në pikë 10 dhe mbarovi. Lavdi zotit. Në që vazhdojnë doktoraturën. Lavdi zotit. Në përë shumë, qarë vetëm. Si duket tani koha që ti në basë pak zimit të ujë, si të duket? Si duket jeta jote ka marë ndryshim më shumë? Në mardhanje, në gua, në sambëll, apo në shoqërinë, kur ti delë tani me shoqërinë, jemë ndryshe, kene temër për të lutër për ta, ose për të folur diqka, e di që nuk të kuptojnë, për shambëll shokët e tu, sepse të talin, ose thoni, amë kjo, amë kjo ka shkuar në basë qupës. Se Genta është vërë person publik, e njohin, dhe më thënë, shumë persona. Po, gjithën, në fillim, unë, ajo, që kurve shumë,
12 vjetë ka qenë vajzë ku? Vajzë është ajo akoma, po akoma s'ka vë. E ditë të kishën, e i të shimë një, po qëtë? Jo, jo, nuk qëtë njëri. Jo, më nuk qëtë njëri i farës. Jo, jo, rri qëtë. Ajo. Asë një nuk është baba, më qëneme janë në motrë dhe vizërë tamë. I thoshim gjenë të mësëm, e të shkollë, jo, e është e të poshë, pas vëndë të këtu. Aha. Lavdi Zotit. Qa me ndoje ti, o Dashamir? Une kisha arë që me që ashtu të vazhdojnë për në shumë studimet. Studimet, për shumë. Sepse të dukshe sikur, të dukshe sikur po hujtë e kohë, është po. Ajo e të goba tiranë, ajo më keqë në në qëmë. E largove të në në largove të në gjithë të. E largove të në i fuqe të dime në sonte për vete. Për vete, të dite në jetë. Ashtë të fakke parë të drejtë. Ajo, kisha dhe të leqë unë, ajo i në të pranë. I me ata të lite, me ata shumështë dhe ishim në dy që i kisha të lejtë, që të të njështë të kome kushin. Po, po. Dhe, ajo, u mësuam shumë me ata. Ruan vjeta, ta thoshte për vitërina u pik, e thoshte, e dua nëna e babare këtu të avalim, nuk u t'i kërë, u shqirë, ta thoshte. Zanej ta më thotë mua i kërë, të po qanë, qupa, ta e të i kërë, u shqirë, lindën të tjetë. U më sua me e dhe. E vjetë e më dite, ca e vjetë vjetë i ma, nuk pa, nga dhe e vjetë e gjizdise, si fëmijë, edhe ju shqete si fëmijë. Me sa për këta të shoqatës që ishte, thoshin luma të qupë që e kete, e mirë të dhe shqete, ju shqete, thoshin qështë kjo qupë. Si janë qëpë. Me sa për, më thonë mua, do dhe më në këtu, do janë, në Voskëpojë, do dhe më si shoqatë. Dhe më mirë, do dhe më si shoqatë, shoqatë. Do vishë ati, të kishë nga dhe... E, marë, dhe, po i kishë qëtë këmë, të dhe këmë dojë, të lozë dhale, i marë. E, dhe, kishë marë o kisë, e të dhe, filluam ati, po, tha, po shkur, po, shumë, tha. E, dhe, gjenë, tha, po, e, qarë është këtu, po, ja, lëndin është. E, dhe, vërtej, lëndin ishte. Ka për me punë zotë, jo. E, dhe, nga që, nga zini, nga te, do t kur të bitë në poshtë, u ata, përtet më zhujnë njëtë, shikonë. Në kishtë e në momente, për një mund të adzimë nga e. Edhe, si aprishte, përpisha dhe njeri, të shëtë, për mja, jo, jo, e në qëse i flisnja unë, së më linin të i flisnja në gjithës. Në kemi ne, në kam bërë nëjna të spitalet. Kam bërë të. Në kam bërë këta. Wow. Më ka bërë nëna të spitalit, po jo... Qa moshe janë nërguar nga jetë atë ndërë? Ja, ka 10 vjetë. 10 vjetë, a kjerë e gjenë ta. Dhe që... Do më thanë, ka qenë vejtur, gjenë ta? Vejtur, po në kështë qësë qësë. Dhe sa për... Si ditë njeri, pas 2-3 muajve, ditë fitë. A, në sa të fitë. Shpetë, dhe që... Ta, të fitë. Gjente në ta, ta e shanja do njerë gjente në më? O, se shanë të në këtine, kam lindu rrë, në spitalit e kam lindu. Po tani me, jo. Pra dajmë se ti e përgdhejnër ajo. Ashtë përgdhejnër. Ti e përgdhejnër në duke të në majo, që ti e jëmë. Dhe vëtë ka të gjëra për gëbeli, dhe më të është një vajtë e ambër, një vajtë të mamë. Êshtë vërtetë, është duke që është ka kaluar, ka përjetuar për gëbeli. Edhe fëmijët që janë të përgëbelur, janë të dashur të... Êshtë vërtetë. A shumë, një, të imbra është me dashur. Êshtë më... Janë më të... I do. Êshtë vërtetë. Êshtë të gjalli, e se shprej. Êshtë të shprej. Me sa përkuru së mua, aji gjalli e
kuja, po, i në Tiranë. Ka pa eshte si mund, një të gjo qupa, një të ima lejë, ku e shikoj u nërit në dera. Sa vite martes të keti, 30? 31. 31. Së bashku, jetofshi gjatë, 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 gjatë. Ta shi jetën e gjatë e keni të garantuar nga Zoti të dy, por se kjo është ajo që Zoti ka bërë në përmjet Jezus Krishtit, ne kemi jetën e përjetëshme, o, dhe Shamir, këtë duhet kemi të sigurt. Vërtet, duhet kemi siguri këtë për këtë gjë, dhe mos e humni këtë siguri, mbajni fort, sepse kjo është siguria që... Po, grindemi dhe njërë. Grindemi, grindemi. Po, përsej, për hiqë pas jetë. Për hiqë as dhe, pa. Për një fletjek. Po, kush i banë paratë nga ju? Paratë të tërë i banë. I banë e këshu, i bëvete. Gjithë të tiri bëvete, o? Bëvete, që me i bëvete, po, e, më mendova, thashtë të mos i banë kjo paratë, o? Jo, është problemi këshu, se unë jam në punë. Aha. E kjo është në punë. Aha. Djali në punë, qupa në punë. Po. Dhe si kush, sikur shkatë. Është edhe më vjen Zoti të më shpëtojë. Ne bleka. Normal. Tash se ka pa një sektor që punon me rroba tepsia, dilin burrat, o të më japsh një leka ato të vetë të pinë. Ti thosh gruas, i thosh gruas. E, presin gratë të dalin nga puna ti t'jap me lekë. Atë vesh. Në përgjithësi. Jo, jo. Kjo është grua e mirë, kjo të jetë. Unë duam se pi. Rakirën, s'para, shuhe, edhe... Normale, bërë. Dhe ta në të veqik dhe Shamirin. Ishtë ashtë të të... Për unë do t'i bajle i kapë të të dë bagit, dhe të ti do të bashkë të pinë. Edhe këtë këtë i gajtë. D'akord? Edhe... Kur të përta, këmi dhe shumë bërë. Me lesh një ashtu që i tje që kush da i këmë të përta, e të në mbetë e nga dë bagit. Ju bëni të dy firmat, moj motër. Ju bëni të dy firmat. O, zotë, dashur. Në si shtu kemi në botë. Po kështu të dëgjon, të bindet, kështu kër i thua me bëjt hasëmni. Të banë hasëmni. Qa ti thotë të mendja? Qa ti thotë bëndje, bëj? Nuk të e shumë. Nuk e... Të me lëshove e qa të dojë, unë hapë. Sa, sa i mbarë që që... Ose nga tre muaj i ka ndejë në vetë, vetëm ankove të lëshë. Ka të rinjë të ankove. Jo në sa ke përshurë, dhe vetë të më. Dhe vetë, një të më. Djali ripi... Po këshu në si të djalit e mbronë zanetën? Muaj në qikë. E di të ruar. Kure shana i ndë njerë i thotë, më nëve, se i gjerë më ka shkripë? Si? Si i thua ti? Ore, do rrish urë të t'jam për jo? Do hash, po deshe haja, po deshe mësa? Ose hajde, mos më ngjit duaj? Si ka i para, tu, ku e si sa një jashtë. I të mame, ku qarë ka, mësoj, ti si një i që je, mësoj, ka, zëgje. Pa pra. Zëgje. Ashtë të më të. Njëriu duhet të... Mos jetë qukë, ma vakë të më ratë, bëndi të ose, dëma të... Fakta shë. Po, këto jem të ri i kanë nazët, e? Te të orëve të në punë, i të në që arde e po të prequmë, ka qumë të ri. Sa mirë. Po, për që të tonë që i duan gratë qëmë? Po, në përqitë. Në përqitë. Po, në përqitë. E, pra, po, për që në nërmane, pra ndaj. Jo, edhe burrat i duan gratë shumë burrat koçarë. Tërse unë jam aloke, unë jam aloke në veriju, edhe unë jam nga Laçi. Laçi? Po, jam vendalitë, e ardhur nga Burreli, do të në Burreli, por paratisë, unë kam lindur në Laçi, edhe prindit e mi kam lindur në Laçi, në vendalitë. Por kur unë e u martua, në u martua, unë motja ime e madhe u martua me Korçare. Edhe vllai im i madhi u martua me Korçare. Familja ime kemi marrë dhënie, ne kemi bërë marrëdhënie me Korçare. Edhe pastaj unë martova dhënë me Korçare, u martova dhe motja tjetër me prapsi, po me Korçare. Edhe disi thoshin këto, thoshin këto të... Po, të... E disi thonin, thonin këto, thonin këto, farefisim,
Lavdi Zotit, agroni që nke. Jemi duke bërë mua vete për 7 palqeve. Juve mos na vini veshin. Ju rini ati ku jeni, ne pa me angrën petën e lyre neve. Ju rini, rini ju. Tani neve kemi, jemi të kujtë në fasolikun që është tjekur. Po është mojti se se fështë pasu, në? Po i ke fështeru me fasolikun? Do t'ju tregoj një histori se që farë ka ndodhur, por unë isha në Qipan, në një fshat. Po na pa në Qipanarët, na nëzorën, thot dite na nëzori boja. Kisha, tashi Dashamir, do na dëgjoni se, e jo, vazhdo ti. Se enët mo, kjo boka i zhurmë të madhe kjo mami Zhaneta, që e kam Biblën, e kam me Biblën këtu, e kam, tashi, prit me jeshtë dhe hamë, tashi, do hamë me Biblën eve. Apo është ajo fjalla që njëri u nuk ronë vëdhe me bukë, por nga gjithë fjallë që del nga goja Perëndis. Lavdi Zotit që vërtet është kjo fjallë. Tashi, unë po lexoj një fjallë që pas ka shkruajtur Genta këtu, unë gjili si pas Gjonit, e ka shkruajtur këtu e pas ka qëndisur bukur Genta këtu, unë gjili si pas Gjonit pas ka shkruajtur emrin e vetë. O, bobo, tre herë, pas ka shkruajtur emrin e vetë, wow! Pas ka shkruajtur emrin e vetë, Genta ke Gjoni, ke unë gjili Gjonit, pse ju të ndalim tu, sepse, thotë kësho, në fillim ishte fjala. Dhe fjala ishte pram Perëndis. Dhe fjala ishte Perëndi. Ai fjala ishte në fillim me Perëndin, të gjithë gjërat u bën me anë të tij. Fjala, dhe pa atë nuk u bë asnjë nga ato që u bën. Moj do rishur të ti, moj zi, për apën zhur, moj ti që të. Tu kërcis kënerët më i genta që që të të bëjmë? Që të bëjmë? I qesh? Qesh apo së qesh? Unë flasë më i ti, në në përzhur më i motër. Tani nuk bëjmë, në dha fjallën që nuk bëjmë. Dhe, sepse henë do të lahen më i ti, normal se ka bërë rëmuj zonja, ka bërë fasolikun, normal që ka bërë rëmuj. Ju që këri ardhë dhërë tanis, ta këri parë neve kërë kanë fasulikon, po këtheri video nga fjellini. Dhe qenjë në atë ishte jeta, dhe jeta ishte drita e njerëzve. Dhe drita shkëllqenë ersirë, dhe ersira nuk e kuptoj. Qenjë njëri i dërguar nga Perëndia, emri ti ishte Gjon. Ashi? Emri ti është Dilja, që po e përdorë Zoti këtu, drejt për drejt me juve. Më përpara ishte Gjoni. Sot, në këtë ko, është Dilja, është Genta, është Alketa, që po i përdorë Perëndia për të vënë lajmin e mirë. Dhe këtu ke vargu 8, vargu 7 thotë që a i erdi si dëshmitar për të dëshmuar për drita. Dhe unë ne themi, ne erdhëm si dëshmitar për të dëshmuar për dritën. Që të gjithë të besonin në përmjet Jezus Krishti. Që të gjithë ju që në më dëgjoni tani, edhe që do të dëgjoni më vonë, erdhën që të gjithë ju të besoni në përmjet Jezus Krishti. Të besoni tek Perëndia në përmjet Jezus Krishtit, në përmjet fjales. Ai nuk ishte drita, por u dërgua për të dëshmuar për dritën. Dhe Genta ka shkruajtur emrin e vetë në Bibël. Kjo është Biblia Gentës, ja ka dhënë mamit. Por ama, Genta, ai nuk ishte drita, por u dërgua për të dëshmuar për dritën. Ne nuk jemi drita, por ne jemi duke dëshmuar tani për dritën. Jemi duke dëshmuar për dritën, për këtë dritë që erdhi në botë. Lavdi Zotit. Por të gjitha tyre,
Thot fjala Perëndis, nëse ti ke pranuar Krishtin, do të dish një gjë, që ai fjala ishte drita e vërtetë. Që ndriçon çdo njeri që vjen në botë. Ai fjala ishte në botë dhe bota u krijua me anë të tij, por bota nuk e njohu. Pra nëpërmjet Jezusit ishte krijuar, u krijua gjithë bota. Pra flitet nëpërmjet fjalës është krijuar gjithë bota te Zanafila. Dhe ne flasim dhe dëshmojmë për këtë të vërtetë, që vërtet është ai fjala që ishte në botë. Dhe bota krijua me anë të tij, por bota thot nuk e njohu. Ai erdhi në shtëpinë e vet, dhe të vetët nuk e pranuan. Por të gjithë atyre që e pranuan, ju dha pushteti ty që ti e ke pranuar. Të dha pushteti, është të dhën pushteti të quhesh bije Perëndis, biri Perëndis. Të bësh bire Perëndis të gjithë ata që besojnë në emrin e ti. Kush është emri ti? Emri ti është Jezus. Të cilët nuk janë lindur nga gjaku, as nga vulleti i burrit. As nga vulleti i mishit, as nga vulleti i burrit, por janë lindur nga Perëndia. Pra, me anë të pranimit të Jezus Krishtit, ti bëhesh bije Perëndis, biri Perëndis. Dhe tani ti je lindur nga Perëndia. Nuk do t'i thuash vetës, ja, tani unë jam erë i lindur, jam e lindur nga Perëndia. Sepse dhe fjala u bëmish dhe banojnë ndër ne. Dhe ne soditëm lavdinë e tij, lavdinë e vetëm lindurit prej atit, plot hir dhe të vërtet. Falenderojmë Zotin vërtet për këtë fjalë. Dhe vërtet, ne nuk jemi vërtet pali, ai pali, thash, Gjoni, ishte duke dëshmuar për dritën. Ishte duke përgatitur ardhjen e vërtetë të shpëtimtarit. Dhe lindi një pyetje. Lindi një pyetje dhe ata atëherë ata i thanë: "Ai rrëfeu, Gjoni, Gjoni, ai dhe edhe rrëfeu dhe nuk e mohoi, mohoi. Dhe rrëfeu, unë nuk jam Krishti." Tha, Gjoni, unë nuk jam Krishti. Atëhera ta e pyetën, po kush je pra ti? Kush je pra ti? A i tha, a je Elia? A i tha, jo, jo, nuk jam. Je ti profeti? Atëhera ta i tha, po kush je ti? Që ti japi përgjigjen atyre që na dërgojnë, që na dërguan. Shtua për vetën tënde, i thanë. A i u përgjigjë, unë jam zëri i ati që po vërtet në shkretëtirë. Unë jam zëri i ati që po vërtet në shkretëtirë. Drejtoni udhën e Zotit, sikur se tha profeti Isaia. Drejtoni udhën e Zotit. Dhe ata që qenë dërguar ishin nga farisej. Ata pyetën dhe i thanë atëherë, pse ti pakëzon, kur nuk je as Krishti, as Elia, as profeti? Dhe Gjoni u përgjigjë atyre, duke thanë, unë pakëzoj me ujë. Por midis jush, është një që ju nuk e njihni. Ishte duke folur për Jezusin që ishte atje. Dhe Gjoni, ai është, thanë, ai që është ai që vjen pas meje e më paraprin, të cilit unë nuk jam dhidej t'ja zgjidh lisën e sandaleve. Këto gjëra ndodhën në Betabara, për te Jordani, ku Gjoni po pakëzonte. Me këtë rast të vërtet të bekojmë vlezër dhe motra që janë pakëzuar djetë, falenderoj Zotin vërtet për mrekullin që Zoti ka bërë në këtë kishë online, lavdi Perëndis që vllai Risi ka ardhur nga Greqia për të pagëzuar me ujë. Është ka lindur nga kisha online. Nuk ka dalë nga një kishë tjetër,
por ka dal, ka lindur nga kisha online. Falenderojmë vërtet Perëndin që është duke punuar në këtë kishë online. Dhe po përmendim edhe Mariolën dhe burrin e Mariolës, që jemi dëshmitar dhe juve, që Dieu pagësua nga kisha online. U bëri pagëzim dje, pikërisht Alessandro, që unë duhet ta përshëndes, ta përqafoj shumë, edhe Ervisin edhe të gjithë ata që janë pagëzuar, këto të dy të paktën unë i di se kush kanë qenë. Por të tjerët nuk i di, në fakt, edhe më keq se unë qëndroi ka përpara, sepse makina do të largoshe dhe unë do shkoja në peqin me motët dhe vezët e peqinit dhe s'kisha mundësi për qëndruar në pagëzimin. Dhe vërtet, dua që kur të kem një kohë të lirë, dua të shikoj pagëzimet të si kam para koha. Dhe dua të lutemi vërtet për ata që janë pagëzuar dje. Por dua të mos harroj të përmend Zotin e kësaj shtëpie. Zotin e kësaj të kokën e kësaj shtëpie. Vërtet që është dashamiri, që është pagëzuar nga kisha online. Pra, është lindur nga kjo kishë. Dhe pikërisht, unë jam këtu, duke qëndruar në këtë shtëpi, dhe vërtet u futa në supermarket për të parë, për të zgjedhur diçka, çfarë unë mund të marr për ta. Edhe kam thënë, për dashamirin do të marr një shishe verë, sepse do t'i kujtoj atij beslidhjen që ai ka bërë me Zotin, Jezus. Ai ka bërë një beslidhje me Jezus Krishtin në këtë bosh, baba i gjendës. Dhe falenderojmë Zotin për mrekullin që ai ka bërë. Unë besoj që Perëndia ka nisur një punë në jetën e tyre. Unë besoj që Zoti që ka filluar në një punë në jetën e tyre, në këtë familje, a i do të përfundoj. Fjale Zotit është për realitet të këtë motër Genta, përse Zoti ka shkruajtur, Jezusi ka shkruajtur. Ju besoni në Zotin Jezus, ta pari. Besoni në Zotin Jezus, dhe do të shpëtosh ti dhe shtëpia jote. Dhe kjo gjë po ndodh me besimtarët, vërtet. Kjo gjë po ndodh, vëllezër dhe motra, me ata që besojnë. Nëse ti je vetëm, ndihesh vetëm sot në shtëpinë tënde, unë duhet të t'i kurajoj sot ty. Do të të them që ti je duke besuar në Jezusin. Mos u tërhiqë mbrapa. Mos shiko rrethanat që ti je duke kaluar. Mos shiko vështirësit që ti je duke kaluar. Por ti beso, sepse Perëndia do ta bëjë realitet fjalën që është shkruar tek veprat e apostujve enkas për ty. Beso në Zotin Jezus Krisht dhe do të shpëtosh ti dhe shtëpia jote. Mos harro këtë varg, lidhe në qafën tënde. Lidhe dhe beso sepse ai do të bëjë realitet fjalën që është shkruar. Fjalë Zotit thotë që asnjë pikë dhe një presje që është shkruajtur këtu, çdo gjë do të dalë në emër të Jezus Krishtit. Në emër të Jezus Krishtit. Vërtet, unë besoj që vërtet vështirësi që ne kemi nuk ja do të rri afër dashamirit, sepse unë jam këtu në rri dashamirit. Do të rri këtu afër dashamirit, në ndisë të dritën, në zi që dritën. Do të rria për dashamirit vërtet, edhe sepse jam këtu pikërisht, edhe isha duke menduar se si Zoti fillon një punë dhe ai do ta përfundojë. Bërë një rata dhe kompletë të tërë, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Dhe me hidrita, sepse nuk vapë, dhe më thërë, këtë në korë që është shumë freskët. Lavdi Zotit, do të shikoj dhe dritën këtu, sepse drita telefonit në duhet së paskarën, komplet, ja, tani jemi në regu, lavdi Zotit, ja jemi në regu, lavdi Zotit, dhe vërtet, shikojmë që Perëndia është duke vepruar në familje tonë. Nëse do të pysje të shamirin tani për shambull, do të jemi realista, nëse do të pysje të shamirin, ore, që ke menduar kur Genta për shembull ka pranuar Jezusin për herë të parë si familje. E dëgjuat ju çfarë tha? Ai tha që
mendonja, tha, donja, tha, që ai të bënde një shkollë, tha, të lartë, tha, edhe të mos i ndërpriste studimet, tha. Por që si prind, çdo njëri nga ne, vërtet është ajo që ne duam, tha, që fëmijët tanë të vazhdojnë studimet. Po kur ne njohim Krishtin, kur ne njohim Krishtin, ne i shikojmë gjërat ndryshe. Nëse ne njohim Krishtin, ne mendojmë kështu, themi kështu, që më mirë të të kishe njohur Krishtin, vajza ime ose djali im, se sa ti kisha dhënë një shkollë të lartë. Nëse do të kisha për të dy alternativa për të zgjedhur, do të thosha që jo, më mirë vajza ime të zgjidhi të njohë Krishtin, për një të shpëtuarin, duke thënë, po jo për një botë. Ky ka qenë në botë, kur ai ka menduar për vajzën, sepse do ta kemi telefonin më lart. Në fakt, por do të fëmin. Ai të shkruaj këtë tavolinë apo rreth, sepse do ham dhe pasionik dalë nga dalë. Edhe ne këtu jemi. Merë, ti shtroje degën të kuzhinjere. Ti shtroje degën. Merë këtë karrige do të shamje. Kaloje nga krau tjetër, ja kështu. Edhe të rrim bashkë, pse jo? Edhe vërtet. Është dhe mami Zhani është duke në fatë, dhe jemi më mirë kështu, se jemi ashtu dhe... Që zotë ju bekoftë të gjithë dhe jenë janë 33 dhe 8, janë 20 veta në linë. Ju përshëndesim gjithëve, ju përshëndesim nga Korça, nga Bilishti, lavdi Zotit, lavdi Perëndis. Dhe e lanë këtu mua beti në qëfë se ne kemi dy alternativa, kur ne shpëtohemi, dhe na pyet dikush që, shiko, ke dy alternativa ti o prindi i shpëtuar. Dhe do të thotë dikush që çfarë do zgjedhësh për fëmijën tënd? A do të zgjedhësh të eci në rrugën e Perëndis apo do të zgjedhësh që ajo të vazhdojë një studime të larta? Unë për veten time do të them kështu. Alternativa ime do të ishte kështu, përpara të vazh të njëjtë Krishtit. Fëmia ime dhe preferoj më mirë që ajo të bënte një studim për Biblën se sa një shkollë inxhinierie ose ekonomiku apo diçka tjetër. Do ishte në fakt gjëja më e bukur që ju do të zgjidhni. Iku internetu jot, jo joni, se ne kemi ndarëzim agenda. Miropafshim nëse iku interneti jot. Agenda, motor agenda. Është dhe sinqerisht un jam e bekuar vërtet se kam hyrë në një familje që ka lindur Krishti dhe drita e Perëndis ka ardhur në këtë shtëpi. Dhe vërtet nëpërmjet një fëmije si vjen shpëtimi. Edhe un jam shpëtuar nëpërmjet fëmijës tim. Ju e dini, ju kam treguar historinë. Un jam shpëtuar nëpërmjet vajzës time dhe nuk e di afare se çfarë do të thotë shpëtimi. Sa thosha un, po çfarë shpëtimi more? Edhe un vërtet do e thosha më tha burrim o grua do të shkosh edhe ti ta ruash gocën sepse kam parë që jipi në makinë edhe të dy po patjetër dy shkolla patjetër më mirë por sinqerisht ne jemi shpëtuar nëpërmjet ne jemi prindër un edhe dashamiri edhe motër Zhaneta jemi dëshmitar okular shqiptar që jemi shpëtuar nëpërmjet Jezus Krishtit, por ama fëmijët i ka përdorur Perëndia si një berig që të na tërheqi neve. Zoti na ka tërhequr në dashamirësinë e tij të madhe. Ai përdor mënyra e mënyra se si ne të shpëtohemi. Edhe për juve. Të njëjtën gjë do bëj Perëndia për juve. Nëse ti je shpëtuar përpara o grua, Perëndia do të përdori ty ti jesh bekim dhe shtrojtërim në familjen tënde dhe ti do të jesh në përmjet teje do të shpëtohet familja jote. Unë dua të shpall vërtet sot në këtë ditë veprën e apostujve sinqerisht veprën e apostujve ore na tregoni çiku ju qeni teologë se ne jemi të vjetër ore nuk vajmë se ku shkruajtur e di që shkruajtur ke veprat e apostujve po se di se ku edhe thot që
dhe na, e pas ka shënuar gjente lavdi Perëndis, dhe nas një tjetër nuk ka shpëtim, sepse nuk ka as një emër tjetër në qiell që u është dhënë njerëzve, dhe në anë të të cilit duhet që ne të shpëtojmë. O vëllezër dhe motra, duhet të shpëtojmë, na duhet të shpëtojmë. Ngrihuni, zgjohuni, ju që akoma e jeni në dy mendje. Zgjidhni rrugën e ngushtë. Rruga gjerë është ajo që i çon në shkapin. Zgjidhni rrugën e ngushtë. Zgjidhni të jeni duke i lejuar fëmijët të shkojnë në kishë. Mos i pengoni fëmijët të shkojnë në kishë. Mos i pengoni fëmijët, sepse në përmjet fëmijëve jemi shpëtuar neve. Në përmjet fëmijëve do të dalin breza e breza e breza e breza e breza e breza e breza. Ndër breza do të vazhdoj shpëtimi në Shqipëri. Veprat e Apostullëve 4:12. Po mi e thash këtë unë, e ke shkruar ti. Po atje desha të thosha ku është shkruar që po unë di si varg, po ku është shkruar. Se atje ku thotë që besoni Zotin Jezus dhe do të shpëtohesh ti dhe shtëpia jote. Ti që akoma nuk je duke parë akoma shpëtimin e Perëndis në jetën, në familjen tënde, je duke pritur burrin që shpëtohet, të ndryshohet, djalin të ndryshohet, beso. Beso, vetëm lutjet e tua do të shkojnë lart në qiell, nëse ti lutesh, nëse ti bashkohesh me gruan tënde të shpëtuar, ti do të arrish të fitosh djalin tënd që nuk është i shpëtuar, vajzën tënde që nuk është e shpëtuar. Perëndia këtë punë bën. Por ama, na sfidon neve që le të jemi duke u pushtetur tek Perëndia dhe t'i thrasim Perëndis me besim, të besojmë tek ai dhe ai do të dëgjoj lutjet e të drejtëve. Ora, ne nuk jemi të drejtë, ndoshta na themi vetes tonë, jo, ne nuk na dëgjon Zoti, sepse kemi bërë, kam folur keq, kam bërë gabim sot, kam më shar dikë ose dikë tjetër. Unë dua t'ju them sot që ne nuk jemi të drejtë, të drejtë në vetë. Por e kam, ne nuk jemi të drejtë vetë. Ku është ore? Vepra 17:31. Faleminderit. Faleminderit Ilir, po ti je, kam thënë ty që ti je teolog. Kam thënë, e shkoni? A unë s'di gjë se po shkoj. Lavdi Zot. A kështu pra duhet, të më ndimoni dhe mua ju, sepse edhe unë, është i mosha vëtë vetën, ore. Shiko ta qi, është të shkruajtur, 17. Këtë ore, gjenë të kamë një të 16, ata fanë, a pra 16:31. 16:31, pa, me gjenë të ku paske qëmë timi. 16:31, a po, 16:31, është e sigur 16:31, sepse tani po më kujtohet se kur kam falë, se jam ja hoqa dashamiri. Dëgjo, sepse më kujtohet kur unë kam shkuar për herë parë në kishë, e dhe vërtetë, kur kam shkuar për herë parë në kishë, kam gjetur, kam pas, ka qenë një tabel mësi për pastorit, podiumit, ishte një tabel e shkruajtor atje, ishte shkruajtor, besonë Zotin Jezus dhe do të shpëtohesh ti dhe shtëpia jote. Me gjithë vanë, të shpëtohë shpëtohë shpëtohë, po si të shpëtohë atë. Shpëtimi e mësova që e vi është Jezus Krishti. Dhe shpëtimi e vjetë në përmjet Jezus Krishti. Nuk ka një tjetër emër që mund të shpëtohet. Nuk mund dhe mi do të shpëtohet. Edhe sa do, 16:31 është. Dhe ata i thanë, kur ishte, kur ishin në atë, brenda, kur kërkove një dritë, shiko si fillon këtu pali. Por pali thili me zëtë lartë, mos i bëjnë dhe një të keqë vetës, i tha gardianit, që ishë në roje ke burgu, që do diti nga burgu. Sepse ne të gjithë jemi këtu, atëhera i kërkoj një dritë, u tur brënda, dhe duku u dridhu i tëri, ura ndër këmbë, palit dhe siles. Dhe pasta i nëzori jashtë dhe tha, kur u tronditë dole nga burgu, nga lutit që bënin këto, burgu hapë dhe ata dole një jashtë, sepse ishe në burë pali dhe sila. Dhe ata thot, që duhet të bëj? Dhe sta i nëzori jashtë dhe tha, zëtri, që duhet të bëj? Unë që të shpëtohem? I tha i gardiani,
Dhe ata i tha, beson në Zotin Jezus Krisht, dhe do të shpëtosh ti dhe shtëpia jote. Pra, imagjinoni vlezër dhe motra, në qofë se dilje do futët në burg. U futa në burg. Themi ne, o, përse ma, u futët në burg pa të drejt, unë s'kam vjedhuron, unë s'kam vrar, unë s'kam bërë që, asni që, belke fjale atje ku shkruhet, që thot që, çdo gjë bashkëvepron për të mirë, për të gjithë ata që e duan Perëndin dhe që janë thirrur sipas qëllimit të tij. Perëndia kishte plan për ta shpëtuar Gardianin. Edhe Zoti lejovi që Pali dhe Sila të futeshin pa bërë asnjë lloj gabimi, i lejovi Zoti që të futeshin në burg dhe të dalin që dhe Zoti i dëgjove lutjen e tyre, sepse i vuri në provë. Ata u lutën Zotit, ata nuk u futën, nuk qëndruan në burg duke qarë, duke thënë që, o, oh, pëse ka futët në burg, ose duke akuzuar ata që i futën, por ata u futën në burg dhe ata filluan duke lavdruar Perëndinë. Ata ishë duke kënduar o vezër dhe motra. Ti dhe unë, ha? Po i them vetësime, po i them vetësime sincerisht, se nga do njerë neve, aqë shumë të rështohemi ndo njerë, si pas njerëzve, aqë shumë të rështohemi kur ne kalujem disa gjëra, tamam sikur i themi ndo njerët, oh, kam kaluar një situatë, që tamam kam kaluar në përzjarë, dhe nuk u dogja. Edhe, po më vjen natë, pse ma bëri këtë keqen, pse më ka fort, pse më trazovi dhe shpirtin, jam e mërzitur, jam e shqetsuar, në vënd që të lavdoj Perëndin, themi Zotë, ti din gjithë shka, sepse në ka ndodhur këtë gjëra, edhe po në ndodhin këtë gjëra në familje tonë, në themi që, po, qëfar më ka ndodhur mua, nuk i ka ndodhur as kujt. Në vënd që në themi që, Zot, ti din, dhe kenën kontrol, jetën tonë, dhe ne dim, Zot, që gjdo gjë, bashkëve pronë, për të mirët, për ata, që e duan, Perëndin, dhe që janë thirrur, si pas, qëllimi të ti. Vlezër dhe motra, ta dim një gjë të vërtet. Ta të kemi vërtet një bindje në këtë gjë. Mos mendoni që ne jemi jashtë kontrolit Perëndis. Kur ndodh diçka me tek ju. Ne kemi kontrolin e Perëndis, por Zoti don që ne të ndërtohemi në vetë, të forcojmë më shumë. Të forcojmë më shumë, të ajojmë më shumë Krishtin, të njohim lavdinë e Perëndis, sepse ai do të shfaqet, lavdia e Perëndis do të shfaqet në jetën. Të tjerët do të shpëtohen në përmjet nesh. Pra ndaj që ne duhet kemi vërtet paraftysh këtë vargë, që nëse ne besojmë në Jezus Krishtin, do të shpëtohemi ne, por do të shpëtohet edhe gjithë familja jonë. Kisha një motor tani që po më ndiqte, e kishte emrin në ngjullush e kapti ju, unë kam motor në Krishtin, kam 30 vjetë, që e kam, ja të kalojmë këtu ku ishte, dhe abdi Zotit ishte duke në ndjekur, në ngjullush e kapti ju, edhe është motor e kishës time, ajo është një motor e bekuar, me plot sfida, e me plot sfida, por ama një gjë ka, një bekim të madh ka, ajo familja saj, beson në Jezus Krishtin. E gjitha. Fillojnë, kam besojnë niprit e vetë, mbesat e veta, nusja, djali, vajza, dhëndri nuk e di, edhe dhëndri duke të shkonë kish, pa tjetër, nuk e njof, por ama edhe fmit e vajzës, edhe fmit e djalit, vazhdojnë duke shkuar në Francë, vazhdojnë duke shkuar në Shqipëri, vazhdojnë duke jetuar për Perëndinë, dhe janë të bekuar. Mos shikojmë rrethanat, vlezër dhe motra që ne kalojmë, sepse çdo rrethanë, ka një bekim, mbrapa. Mbajni mend, sa herë që bie dëbor, mbajni mend se del dielli, apo jo, edhe për neve. Zoti do të nxjerrë diellin e drejtësisë. Zoti do të nxjerrë diellin që do të shkëlqej në jetën tonë. Dhe ne do të shikojmë vërtet madhështinë e Perëndis vërtet në familjet tona. Le të besojmë në këtë fjalë. Se çfarë shkruaj të në fjallë në Perëndis, vlezë dhe motra, unë e di që asë një fjallë nuk është shkruaj të rukot. Dhe ne do të përjetojmë vërtet shpëtimin e familjarve ta në haleluja. Lavdi Zotit, unë mendonja për 20 vjetë, për një 15 vjetë gati, kam thënë që kur dhe të realizot kjo fjallë.
Dhe kush vinte misionari thosha që sa vite ke pritur ti që të shpëtohet burri jot? Më thoshte dikush 10 vjet. Po, kush pret edhe 10 vjet? Tani un kam kaluar 30 vjet. Më duken sikur janë 3 ditë, 30 vjetët. Burrim nuk ndodhet më. Por ai unë e di që është i shpëtuar. Ai pranoi Jezusin gjatë këtyre 30 viteve. Zoti ka punuar në jetën tonë, bezave motra. Dhe do të punoj në familjen tënde që juve të merrni shpëtimin ju dhe familja juaj. Lavdi Perëndis për gjithë secilin prej jush që jeni duke më ndjekur tani. Dhe vërtet, thot fjala e Zotit tek Vargu 43 ke Veprat e Apostullëve, thot kështu: "Për të bëjnë dëshmi të gjithë profetët." Ha? Për këtë bëjnë dëshmi të gjithë profetët. Që kushdo që beson në të, merë faljen e mëkateve me anë të emrit të ti. Ore vla, ore motor, ore miki dashur që ti po më ndjek, unë për të them një të vërtetë. Ti, besoje nuk të kushton asë një gjë të mos besosh. Besoje ore këtë gjë që po të thebur. Nuk jam rëndësi këtu. Nuk jam se jam e bukra dhe, ota. Nuk jam kotë këtu për t'ju thënë. Sepse shpëtimi më ka dërguar Perëndia për t'ju dërguar tamam si Gjoni që piste në shkretë të tjerë, për të pregatitur rrugën e shpëtimit. Vlezër dhe motra, pendohuni, kthehuni tek Zoti që është i gjallë. Ore, unë e po i them Jezusi është i gjallë. E më tha njëri sot rrugës, po ku e di ti thas është i gjallë? Ore, e thot fjala, ore vla, i thash. Ore, miki dashur, e thot fjala. Ne besojmë në fjallën. Edhe ti, besojmë në fjallën. Qa po të kushton? Qa po të kushton ty në mos besojmë në fjallën? Beso në fjallën dhe, ja ku jemi dëshmitarë. Jemi dëshmitarë, jemi prindur të shpëtuar. Unë kam dëshirë vërtet të lasë edhe verë dashamiri, se po plasë shumë unë, para një burri, vërtet është një vla në Krishtin, që është pakzuar si vjetë, lavdi Perëndis. Dhe sinqerisht, vërtet, unë dua që të... Ore, vetëm e fjallë të tuja, je fillimi, gjithë kanë pasur një fillim. Ma përpara unë mendoja, dhe shumë, për që përfitim nga Zoti? Ja për të burim, që përfitim nga Zoti? Asi gjë, s'po shikon gjë, asi gjë. Por Zoti është duke punuar në zemrat tona. Edhe unë dua një ndryshim, nëse Perëndia ka bërë diçka o dashamirë. Vetëm thjesht, çfarë ti ke përjetuar, ti ke qenë më përpara, ti ke qenë sot, ora ti dashamirë, jesë s'ke ndryshuar. Nga ana fizike, por nga brenda, them unë, çfarë ke, ka diçka që, tash i shikon gjëra të ndryshe, lexon më shumë, lutesh, e vlerëson këtë beslidhje që ke bërë me Zotin. Po e vlerëson se kjo është rruga e duhur. Dita asyre, ndaj në të gjerë, ku shëshme. Meresh me Jezusin, dhe me të meresh një... Dhe të jesë. Dhe kur u morë, gjenë ta që u morë me... Me fjallë në Perëndis që fillovi duke... Morë tjetër të tim. Dhe kjo juve ju ka... Dëshmia saj ka folur. Nga do njerë Biblia mund të lexohet tek një person. Edhe nga do njerë edhe me fjallë nuk bindet një njëri. Por ti kur shikon dëshmin tek një person i familjes, shikon ndryshimin tek një tek person i familjes, ti mendon edhe të bënd të përmenduar diçka ka këtu. Ka diçka ndryshe. Dhe doli një jetë. Doli një jetë. Tamam. Lavdi Perëndis. Lavdi Perëndis. Lavdi Zotit. Po ti me pagëzimin tënd. Me pagëzimin tënd. Si ndjehesh tani? Që je pagëzuar me ujë, mbas pagëzimit. Arsye, për shembull, e thashë që u pagëzoa Zhanetë. Aha. Dhe thashë që ndryshovi. Ndryshovi Zhaneta. Lavdi Zotit. Wow. Hamu, e shikoni mo. Nga ndryshimi që ka për Zhaneta, nga Zoti, nga shëtëria, burri shëtërohet në përmjet gruas. Ashtë kruatë në gjithë Zotit. E pashë ndryshovi. Lavdi Zotit. Në nuk bëni debate shumë. Lavdi Perëndis. E shikoni, dëgjoni.
Lavdi Zotit. Lavdi Zotit. Lavdi Zotit. Pa tjetër, pse të ishë jashtë. Shikoni, në qëpëtë ne kemi... E u dhe të rova të sa mua në Pogradec. Dhe pak zosh, si të ati, edhe ardi një cjeqë në atë me prejta. Jo, jo, a i që ardi Genti. Genti në dërvishi? Shi, bekim gëtë janë dërvishi. Lëti zotit. Jo, pak zua, jo, e të shumë. E mirë, ku të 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 mendja. Edhe të besosht ta të mënta. Ta mënta, është e vërtet. Bravo, shumë mirë ka fa. A, je pak zuar. Lavdi zotit. Lavdi zotit. Lavdi zotit. Zoti ka ndryshuar. Zoti do ndryshoj dhe jetën tënde. Tani kur del me shoqërinë, si më ndryshe. Me? I falë më shumë. I falë më shumë njerëzit e dinë që ato nuk janë besimtarë. Dallo drita me rësire, në? Apo jo? Sa për, kur ishim në stelja, ne më vonuam, pra ke ishe një fugon, në në mirëte. Edhe një njën, a i më tha mua, qarë të lakë që në aqme, tyve me këte. I tha që, mosë, atë të gjona, i lakë të shumë, mosë më të ndonë, të të shumë. E ta më po prejtë, s'ka të duur, mirë, mirë, po prejtë, i të shumë, po mosë, Në më përdojnë, dhe shë e dhe shë unë kjetë. Nori para ishë... Lavdi Zotit, aleluja. Por ti ke shprehur, dhe më thënë, kjo është dëshmi. Kjo është dëshmi, vërtet, e mrekullueshme. Tani është e verbet e posteve, ne lexojmë që mbas pagzimit me ujë, ai Gjoni i tha që unë do t'ju pakëzoj me ujë, por ta do t'vi një tha, që është në batë mërë, që aj do t'ju pakëzoj me frymën e shenjë. Dhe këtu lexojmë tek Veprat e Apostujve kapitulli 2, vargu 28, thot, ti më ke bërë të njohë udhët e jetës, atë që thefe e ti. Dhe ti do t'më mbushësh me gëzim në pranim tënde. A ke dëshirë për të mbushur me gëzim në pranim në përëndi, to dëshamir, pa tjetër kush është taj që nuk do? A? Kush është taj që nuk do të mbushemi me gëzim në pranim në përëndis? Gëzimi përëndis, to dëshamir, është kështu punë, që gëzimi përëndis është diçka që nuk mund në rëmbej një problem që një situatë, mund në rëmbej për momentin. Kupton? Por ama, pache që ne kemi është e brëndshme. Kemi një pache. Prapë ne kemi siguri. Edhe nëse në tomë, diçka, dhe më thënë, e pa knaqme, e pa pëlqyer për neve, por kër ne kemi pache në përëndis, kër ne kemi të mbushur me gëzime për anime e Zotit, ne kemi atë vërtet atë gëzimin e brëndshme. Ma më shi se qëfar kemi kaluar, qëfar ne kemi, dhe më thënë, kemi në rëthanët e, por ne nuk i vemë rëthanët. Edhe përtet, kur the ti për gjendën që Samir e kam nëzirë në jetë, udhët e jetës, ka bërë, vërtet, në ke bërë, zotë të njojmë udhët e jetës. Vërtet, Perëndia ka bërë që të njojmë udhët e jetës. Dhe kjo është vërtet një privilegjë që neve e kemi këtë privilegjë që kemi njohër udhët e jetës në përmjet Jezus Krishtit, në përmjet që kemi parë tonë, Jezus Krishtit. Lavdi Zotit, dhe ajtë të nëmbushtë dhe me frumë në shenjë, e ka premtuar që unë dhe t'ju vendosë një zemër prej nishi, dhe do t'alargoj zemër prej guri, prej jush, dhe do t'ju japë një zemër familje, një zemër të butë, një zemër të prullur, dhe ne do t'marën në qërat ka perëndia, dhe ajtë të nëmbushtë me egzim në pranin e ti, Lavdi Zotit. Dhe kjo gjë ka ndodhur në ditën e rëshajave, një ditë në këtë dishepujt, por kjo gjë do të ndodhë edhe të këti. Edhe ti si shqiptar do të apërjetosh mbushjen e frymën e Perëndisë. Është diçka që ka premtuar Zoti, dhe ne këtë do të marrim edhe këtë gjë.
Dhe ne do lutemi, dhe lutemi vërtet, që Perëndia do kalojmë kohë në lutje së bashku. Jo tani direkt, se ne presim, ju prisni ndoshta të lutemi tani direkt, por ne tani direkt do të ham fasolikun, jeste na u prish fasolikun. Shikoj, shikoj se ne po na presim pjatat atje. Po i ka zbukuruar ato pjata, ajo i ka bërë këtë bukuri. Po vini ta fasolik, mo. Se neve jemi, ne kemi grën para drekën. Kemi grën pjetët të lyera. Lavdi Zotit. Dhe vërtet falenderojmë Zotin për këtë mikpritje, vërtet falenderojmë Zotin vërtet për familje të shpëtuar. Dhe lavdi Perëndis. Do të lutemi që Perëndia vërtet të timbushi plot e për plot me gëzimin e Zotit dhe forcën dhe fuqinë e frymës shenjtë. Që dashamirë të jetë një ungjëlltar këtu edhe të jetë një misionar këtu në Mbilisht. Amen. Amen. Ore, shkruani amen, se ju erdha me okllait ju erdha. Pjatat janë mbushur plot. Pjatat janë mbushur plot, po kush do t'i haqë dhe pjata, por e dashamir. O, moj motër. Paksoj pa jo tracionin tim, se mërë në qatë. Lavdi Zotit. Lavdi, në intencioni, pastaj kudo... Lulieta, amen. Do thoni amen ju apo jo, moj? Se neve do lutemi pastaj për pagzim me frymën e shenjtë. Janë pagzuar me ujë, por do pagzuar dhe me frymën e shenjtë. A i tha pali, unë tha ju pagzova me ujë, tha, por a i që do t'ju pagzoj me frymën e shenjtë, është Jezusi. Frymë e Perëndisë do t'vi mbi juve. Haleluja. Haleluja. Dhe ju do t'bëni dëshmitar, pritë për e kështë, ja kështë. Zbrita frymës shenjtë, një shtata, më mirë thot, një shtata, thot shok, por a i u tha atyre, më më falin, një 7-14, këtë një, 2-4-2-7, prit, ju du të merë një fuqi, për frymës shenjtë do të vitë kjo, ju du të merë një fuqi, për frymës shenjtë të vitë kjo, teta, e gjeta, një teta. Jo, i lirë 7-14. Do shko shkollë biblike ti. O e do të mësoshtja, po jo nga fjallë e Zotit. Do mësoni nga fjallë e Zotit, jo, jo. I lirë, ti ke shumë dëshirë për të mësuar vargjet përmandësh, lavdi Zotit, por jo 7-14. Është një teta. Ju do të merë një fuqi, kur fryma shenjtë do të vi mbi ju. Dhe do të bëni dëshmitarët e mi në Bilisht dhe në të gjithë zonën e Korçës, në Samari dhe në Deri Skajtë. Do shkojmë në Arzë, zore. Do shkojmë në Arzë në qytetin më të fshatin më kufitar. Shtati kufitar. E kemi dhe kapshtinë, por kemi Dardhën që është afër me... Do shkojmë të hamë një lakror atje nga Dardhën, moj, si thua ti. Me saqë. Po, si, bëjmë edhe vetënëve. Po, e bërë më të përti. Me saqë, po, me. Ski e saqë jashtë, përde? Ja, me se fasunik sot, dhe e të rëmë në kërëmorë. Ose se qarë direk. Me që se ke marë përshime të kishë. Ha? Dhe vetë, dhe vetë. Mama mi e sa tjeri, bëjmë. Juve, mos ju bëjmë, ju bëjmë zili, juve të tjera nësve. Po, të shi që të bëjmë në korqarët, atëherë ju lëmë me paqen e Zotit, falenderojmë Zotin për kohën që kaluam së bashku, falenderojmë Zotin vërtet për familjen që unë jam duke grënë drekë, dhe kush është duke qarë nuk e di, është duke shuar lot, kush ka hedhur lot këtu, kush na thonit faktën, kush po qanë, dhe shuar një kësho, një me qarë, dhe lutemi që vërtet Perëndia të bekojë hyrje dhe dalje tonë. Lutuni për neve. Lutuni për neve. Zoti, unë thot kam qarë, thot Lulieta, se kam neps, thot për fasolikun. Angjëllushe, kur do të vishë të kona. Në Tiran, jenë burës jeti. Po, do të vi. Do të vi, Angjëllushe, do të vi. Do vim, do të them në telefonë dhe të pim një kafe jashtë, atje ku kemi takuar, ku kam takuar vajzë. Dakord? Ku kam takuar Suadën, me djalin, ishte me djalin dhe me burin tëtë, me Hamzajnë.
lavdi Zotit, ka qenë një kohë bukur, s'kam folur me ty, por se isha në qeshor, por kam ardhur prapë. Dhe do të kalem, do të pi një kafe së bashku, pse jo. Lavdi Zotit. Atëherë ju lë me paqen e Zotit, ke shtëpia ime, pome. Edhe ke motorën Gjellusha, që është shumë bekim, është motra ime, kishës time. Dhe lavdi Zotit është jedura. Shumë faleminderit për ftesat që bani. Ha? Unë s'kam shtëpi, moj, asë në Shqipëri, asë në Itali. Po gjithmonë unë kam në shtëpi të hapura. Gjithmonë. Kudo që më hapën dyrët, lavdi Zotit. Ermal Helios. Mirë dita. Faleminderit. Faleminderit, lutu për mua, motër dashur, se e di që je motra, nuk je Ermali, i ke fëmijët Ermal Helios. Ta rrova emrin, ta kam harruar emrin, por më kujtohet që je. Ti ke kudo shtëpi, motër, thotë. Lavdis. Zotë ju bekoft gjithë atëherë. Ore, do ikni ju apo si e keni hallin, ore? A do ikni ju apo ti ikim ne? Si të bëjmë? Ta që ndesë do hamë pasë një kësë kujse, do hapëm gojën edhe... Shë që... Përshëndetimi të gjithë, Zotë ju bekoft. Përshëndetë të vëzhë njëre. Kjo është guzhinjerja më e bekuar, këtu në Bilisht. Lavdi Zotit, lumë shënduar, dhe vërtet, Zotit bekohë. Shikoje burri si ndi mondruan, mo, shikoni. Shikoni, i kapan ma duke vanë në bulesën. Shikoje burri, mo, që a banë, mo, i kini burra ju, apo s'kini? Kini burra ju, mo, shumë burrës dhëtë jeni, ha? Shumë burrës dhëtë jeni, juve djemë të ri. Shikoni? Gruaja ka bërë fasunikun, edhe burit të shtrejt avolinën, shikoj e sa bukur, ka lezet, ore. E, o, dashka mirë, se ti shtrojt avolinën, nuk e kësha me ndurua. A, në shanë gruaja, thot. A, shikoni e në shanë gruaja. Që që, ju përshëndesë të gjitha, dhe ti në përkohë. Në bërë një përkohë, në bërë në dy. Dhe tre, që rrinë shumë qipë, rrinë qipë shumë të apti fotogenta. Me pregaçkët, shikoni o qipi, nga bërë një foto thashtë, o i liri, nga bërë një foto. Qa, trekë në mirë, zdo t'ju bekoftë. Zdo t'ju bekoftë, shumë.